kses në rrugë, pasi si pas tyre vendosja e pagesave ka dëmtuar jo pak, por ju ka shtuar edhe kostot në bizneset e tyre, por edhe në shkuarjen drejt banesave të tyre. Jemi në fund, dua nga një koment shkurtimisht edhe në lidhje me këtë protest, Azgan dhe më pas e mbyll Faiku, protesta nuk ka marrë shumë mbështetjen e opozitës duhet theksuar, por dua një koment nga Najote, një minutë. Një minutë sa jemi në limit. Protesta ka marrë mbështetjen e opozitës dhe ajo që ka kërkuar për të organizuar protestën dhe ka çuar dokumentin në polici është zonja Merita Bakiu, deputetja e demokratëve euroatlantikë. Pa dhe Andja Ullirin atje, mos gaboj. Po dhe Andja Ulliri. Po kërkesën në polici e ka dërzuar deputetja. Po jo, e kam për opozitën tjetër. Zoti Berisha nuk e ka. Gjevari Bilja është kryetari i Partisë Demokratike, fushkruhet edhe në krye të protestës. Nuk e ka. Gjevari Bilja është organizatori i protestës. Organizatori është Merita Bakiu, në krye të protestës bashkë me 3-400 veta të cilët po drejtojnë një protestë, mos e drejtë, një protestë sepse s'kemi bëjmë edhe për protestën, se s'ka pse ta marrim se protesta është qytetarëve. Pastaj qytetarëve. Po të shihim edhe protestën do të ndal. Ti ke zgjana apo fake? Po se sa herë ke folën në emërtim son ti. Po ti fole vëlla, ti ke fol zotëri dhe po flasën pastaj. Protestën, kërkesën në policie ka bërë Merita Bakiu. Zotëri, deputetja demokratëve euroatlantik. Sali Berisha nuk i ka kushtuar vëmendje protestës sepse është oligarki, ai që ka bërë rrugën i Berishës dhe i Ramës. Kush është ky? Për kë flasim? Nuk e din ti? Jo. Kush ka bërë atë rrugë? Unë s'e di. Jo, po ja pats. Çaje ti. Kjo është detyra jote, të bësh investigimin. Prandaj si ka Por di që oligarku që thua ti, nuk e di kush është, po e ka ndërtuar me fondet e veta, nuk është me buxhetin e shtetit. Ka rëndësime që ka ndërtuar. Këta kanë dalë pse na ke anashkaluar ne. Po. Nuk kanë drejt ata të Po. Elda Hoti është ja. Që ka organizuar. Ka dalë sot pra, sot. Por do të ka dalë sot. Po, sot ka dalë një kabotirje për protestë. Po, zotëri. Gjeveri Dilja është kryetari e Partisë Demokratike, është në kryet e... Shkresën... Këto kanë vetëm me emrin edhe me fortu studio. Se për ti sa zonë, kjo tek putë që është i partijë, du t'ishtë në protestë. Zotëri, ku është kanë? Mirë. Po e kemi ndjekur, Unë flas me letra. Apo që ta ndjekim, jo me letra, unë flas me fjalë. Erdhëm në fund. Kjo është deklaratë. Në fund, pra.